Freshi po i bashkohet javën e dytë thirrjes së Ministrisë së Mjedisit për të pastruar Shqipërinë. Sot në Kruj janë më shumë se dy fishi të rinjve që u bashkuan në aksionin e Beratit, çka do të thotë se kjo thirrje po sensibilizon gjithnjëherë më shumë të rinj, po i angazhon ata gjithnjëherë më shumë për të pasur një mjedis më të pastër. Ne përpos nismave të ministrisë jemi duke ngritur dhe grupe pune në çdo bashki të vendit dhe nga janari do fillojmë të pastrojmë ato territore pavarësisht kohës kur do të vijë ministri, duke u përpjekur që t'ja bëjmë një territor punën pak më të lehtë, le të themi. Jam shumë i lumtur që të rinjt kanë filluar aktivizmin e tyre politik me vepra konkrete dhe jo me fjalë boshe, siç ndonjëherë bën politika e madhe. Edhe njëherë treguan të rinjtë e freshit që janë të mrekullueshëm, edhe sot në një ditë pushimi ju bashkuan një nisme krejtësisht qytetare për të pastruar Krujën që ne duam. Edhe ka simbolikat e saj kjo ditë aksioni, jo vetëm sepse situata ishte pak e rënduar dhe mbas rreshtjes shiut, por dhe gjithë si përfaqet dhe teritori i bashkisë dhe i Kalas Krujës kishe shumë nevoja për të më trajtuar nga pikpamja mjedisore, por në kuadër të ditës festave që po afrojnë, edhe në kuadër të vigjiljes vitit Skënderbeut, të rinjt e freshët dhe të rinjt shumë të rinj nga qyteti Kryes dhe nga i Fushë-Kryes, shumë institucione u bashkuan një ditë shumë të bukur pastrimi, e cila do duhet të shërbejë të gjithë vizitorëve që do të vinë gjatë festave të Krishtlindjes dhe të vitit të ri, shqiptar apo të huaj ata të qofshin, për të parë një Kruj shumë më të pastër. Dhe dëshmoj që kemi shumë nevojë, jo vetëm për të bërë aksione dhe për të pastruar me aq sa mundemi vullnetarë dhe me kontributin e bashkive, por duhet bëjmë politikë shumë të fortë për sa i përket mjedisit. Do duhet të shikojmë rregullat me të cilat mjedisi trajtohet në Shqipëri dhe këto aksione dëshmojnë se sa shumë ne kemi nevojë që ndryshojmë gjithë filozofinë tonë për Shqipërinë e pastër. Shqipëria që ne duam është Shqipëria e pastër, por kjo nuk mjafton që të thuhet në ditë aksioni. Kjo duhet thënë në çdo ditë kur ne jetojmë, në çdo ditë që këto zona të banuara nuk mund t'i hedhin mbetjet në shesh, nuk mund t'i hedhin mbetjet jashtë territorit të tyre, pasi unë e di shumë mirë që këto shtëpi janë shumë pastra brenda, por sapo del nga shtëpia, situata është realisht për t'u ripar. Prandaj edhe një herë thirrja shkon për gjithë qytetarët që në çdo ditë ne të kemi një aksion, në çdo ditë kemi një mentalitet të ri që Shqipëria mund të pastrohet dhe Shqipëria do të bëhet e pastër. Edhe një herë shumë faleminderit të gjithë të rinjve të freshit dhe të gjithë nxënësve që kanë ardhur nga shkollat e mesme të Fushë-Kryes dhe të Kryes, që u bashkuan në aksionin të tre bashkive kryesore dhe po shumë më tepër se kaq institucione. Dhe sot realisht kemi diçka për t'treguar. Një ditë feste, kaloi shumë bukur dhe le të shpresojmë që do të kemi në një Kruj turistike më të pastër gjatë ditëve të festave të fundvitit. Le të shpresojmë që të gjithë u kënaqim sot edhe pse pak u lodhëm.